Përshëndetje dhe mirëserdhet në Eclipse. Sot do të mësojmë si të shkarkojmë një antivirus falas. Por si fillim, unë do t'ju rekomandoj nëse përdorni Windows 10, të përdorni antivirusin e Windows 10. Shkojmë tek settings-at e Windows Protection dhe më pas tek Virus and Third Part duhet që Real-Time Protection të jetë on. Por nëse ju keni Windows 7 ose dëshiron të shkarkoni antivirus falas, atëherë le të shkarkojmë një antivirus. Shkojmë tek një nga brosuerët dhe kërkojmë për Kaspersky Free. Klikojmë tek linku i parë. Klikojmë Download Kaspersky Cloud Free. Në mënyrë automatike do të zgjidhet sistemi operativ dhe do të klikojmë download, save file. Pasi të jesh karkuar, klikojmë mbi të. Klikojmë continue. Më pas pranojmë kushtet dhe install. Dhe presim sa programi të instalohet. Pranojmë rekomandimet e Kaspersky, klikojmë Apply, klikojmë Done. Nuk dëshirojmë të marrim versionin pagesë dhe klikojmë Declaim. Klikojmë Skip. Do të kemi parasysh që të bëjmë gjithmonë update të programit që kompjuteri jon të jetë gjithmonë më i sigurt. Pasi update-i të ketë përfunduar, kthehemi pas. Klikojmë scan për të skanuar nëse kemi viruse. Quick scan për të skanuar shpejt dhe full scan për të skanuar të gjithë kompjuterin. Pra në këtë mënyrë, kemi shkarkuar dhe instaluar antivirus në kompjuterin tonë.